Përshëndetje dhe mirëse erdhët sërish në programin ton Obla Air. Herën e fundit ne dëgjuam se Mazi, roja e sigurimit të Obla Air, dëshiron të shkonte dhe të shihte një ndeshje të rëndësishme futbolli në Freeport. Por Pejvi e bindi atë se ai duhet të qëndronte dhe të kujdesej për zyrën. Ja se si përfundoi skena. So, I'm going to miss the match and stay here and do my job, if that's what you want. Really? Yeah. Oh, Maz, that's really good of you. Yeah, I know. Anyway, you don't need to miss the match. You can watch it on the new computer. Can I? Yes, it's easy. You can use it as a TV. Look, I'll set it up for you. Oh, and as you're going to be here all evening, you might as well look after the baby too. What? Well, I can't stay, can I? I've got to get ready for the flight. But Pevy... Oh, come on, he's fast asleep. Look at him. How difficult can it be? Pevy! See you later. Come on, Freeport! Nuk do shkoj në ndeshje, do qëndroj këtu dhe do bëj punën time, nëse është kjo që ti do. Vërtet? Po. Mas, je shumë i sjellshëm. Po, e di. Sidoqoftë, nuk është e nevojshme të humbasësh ndeshjen. Mund ta ndjekësh në kompjuterin e ri. Vërtet? Po, është e thjesht. Mund ta përdorësh si televizor. Do ta rregulloj unë. Dhe me që do jesh këtu gjithë mbrëmjen, mund të jetësh një sy poshtnjës, gjithashtu. Çfarë? E po, unë nuk mund të qëndroj apo jo. Më duhet të bëhem gati për fluturimin. Për Pejvi. Oh, heja tani. E ka zënë gjumi më një herë. Hidhi një sy. Sa e vështirë që ka. Pejvi. Shihemi më vonë. Mirë pra, në Freeport. Pra Pejvi i tregon Mazit se ai mund ta shoh ndeshjen e futbollit në kompjuterin e zyrës. Dhe më pas i kërkon atij të kujdeset për beben, që një pasagjere e quajtur Sinita e ka lënë në zyrën e Obla Air. Mazi përpiqet ta kundërshtojë, por Pejvi largohet para sa ai të ketë mundësinë të thotë diçka. Skena tjetër fillon me Mazin duke u munduar të vër foshnjë në gjumë. Ai i këndon një ninull tradicionale në gjuhën angleze. Rock a by baby on the treetop. Tunde beben maj pemës. Me sa duket, ai po shpreson që nëna e foshnjës të kthehet shpejt. Ai thot: Oh, when is your mum going to get back? Oh, kur do të kthehet mami jot? Por kur ai dëgjon një të trokitur në derë, ai kupton se nuk është nëna e foshnjës, por dikush tjetër. Kush është ky person? Dhe çfarë kërkon ai apo ajo? Gjithashtu, çfarë vendosin Mazi dhe ky personi të bëjë në fund të skenës? Le ta zbulojmë. Goodbye, baby. On the treetop. Please go to sleep. The match starts in 10 minutes. Please, George, please, for Maz. Oh, when is your mom gonna get back? That must be her. Okay, I'm gonna put you down for a minute, George. You just stay there and please just be quiet for a moment. How about that? Oh, Sunny, I'm so pleased you're here. Oh, hello. What? Who are you? I'm Muzz. Who are you? I'm Vinny Chambers. You've probably heard of me. No. It doesn't matter. The important thing is that you have my ticket for tonight's big match, I believe. I dropped it when I was on the plane coming over and I was told it was here at this office. Well, yes, we have got a ticket, but how do I know it's yours? Look, don't play games with me. Just hand it over. But I... I'm in a hurry. Give me the ticket. All right. Well, I'll give it to you, but you never get to the stadium in time. It starts in a few minutes and traffic out there is terrible. You'll be lucky to get there before the final whistle. What? The traffic out there is terrible. That's what everyone's saying. Yeah. You've got a point. Oh, I don't believe this. I've come all the way from England to watch this match and I'm not going to see them kick a ball. Well, you could always watch it here with me if you like. Hey? I'm going to watch it on a TV. Well, on a computer, actually. You can watch it with me if you like. At least you'll get to see the whole game. You know what? That's not a bad idea. What did you say your name was? Muzz. Nice to meet you, Muzz. Oh, but there's just one thing. What's that? We have to be quiet. There's a baby asleep over there in the corner. Aye?
Tunde bebe maj pemës, tunde bebe maj pemës, të lutem fli gjumë, deshja fillon për 10 minuta, të lutem George, të lutem, bëje për mazin. Kur do kthehet mami jot? Duhet të jetë ajo. Okej, po të ulë poshtë për 1 minutë, George. Thjesht qëndro aty dhe të lutem qëndroj qetë për një moment. Hey, si mendon për atë? Oh, Sinita, jam kaq i lumtur që u ktheve. Oh, përshëndetje. Çfarë? Kush jeni ju? Un jam Maz, po ju kush jeni? Un jam Vinnie Chambers. Ndoshta ke dëgjuar për mua. Jo. S'ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është se ju keni biletën time për ndeshjen e rëndësishme sot, besoj. Mëra kur isha duke lëvizur në avion dhe më than se ndodhej këtu në zyrë. Po, ne kemi një biletë, po si ta kuptoj që është juaja? Shiko, mos luaj me mua, thjesht ma dorëzo. Por... Po nxitoj, më jep biletën. Në regull, në regull, do t'a jap unë. Por nuk e për të arritur në stadium kur në ko. Ndeshja fillon për pak minuta dhe trafiku jashtë është i tmerrshëm. Do jesh me fat të arrish atje para rënies finale të bilbilit. Çfarë? Trafiku jashtë është i pa imagjinueshëm. Kështu thonë të gjithë. Oh, nuk të besoj, kam bërë gjitha të rrugë nga Anglia për të ndjekur ndeshjen dhe të mos shoh një gjuajtje topi. E po ja, mund ta shohësh këtu me mua nëse dëshiron. Unë do ta shoh ndeshjen në televizor. E pra, në kompjuter në fakt. Mund ta ndjekësh me mua këtu nëse dëshiron. Të paktën do shikosh gjithë ndeshjen. E di çfarë? Nuk është ide e keqe. Si tha që quheshit? Maz. Gëzojmë që ju takova, Maz. Oh, por kemi dhe diçka. Çfarë është? Ne duhet të mbajmë qetësi, është një foshnjë në gjumë atje në qoshe. Pra kush troket në derë? Vinnie Chambers. Vinnie Chambers. Po, Vinnie Chambers. Po çfarë kërkonte ai? Ai thot: You have my ticket for tonight's big match, I believe. Ju keni biletën time për ndeshjen e rëndësishme sot, besoj. Ai vazhdon. I dropped it when I was on the plane and I was told it was here at this office. Më humbi kur isha në avion dhe më than se ndodhej këtu në zyrë. Në fillim Mazi është dyshues, por vini thot: Don't play games with me. Just hand it over. Mos luaj me mua. Thjesht ma dorëzo. Mazi i jep vinit biletën, por thekson. You'll never get to the stadium in time. Nuk do të mbërish kur në kohë në stadium. It starts in a few minutes and the traffic out there is terrible. Ndeshja fillon për pak minuta dhe trafiku jashtë është i tmerrshëm. Pra çfarë vendosin ata të bëjnë në fund? Mazi thot. You could always watch it here with me if you like. Mund ta shohësh me mua këtu nëse dëshiron. Ndërsa vini përgjigjet. You know what? That's not a bad idea. E di çfarë? Nuk është ide e keqe. Në skenën tjetër, ne jemi me Mazin dhe Vinin, ndërsa ata shohin ndeshjen së bashku. Mazi, i cili është tifos i skuadrës së Freeportit, thot: Referee! That is madness! No way is that a free kick! Arbiter, është çmenduri. Nuk ka mundësi të jetë gjuajtje e lirë. Vini, i cili përkras skuadrën tjetër, Hornsey Town, diskuton me të. Çfarë ndodh më pas në ndeshjen e futbollit? Dhe më njëherë pasaj, Mazi shprehet. Something's not right, Vini. Diçka nuk shkon, Vini. Por çfarë nuk shkon? Le ta dëgjojmë dhe zbulojmë së bashku. Referee! This is madness! No way was that a free kick! What do you mean? He pulled him down! Look! Look! Watch the replay! See? That's a definite free kick! Should have been a yellow card! Don't be ridiculous. Actually, it could have been a red. Oh, come on, Vinny. Just a minute. Here we go. He's going to take it. Oh, God, watch this. Yeah! Unbelievable! Auntie! Auntie! Oh, this is so unfair! Woohoo! 2-1! Yes! How long to go? 5 minutes? Yeah, you know what? I'll tell you something about that baby of yours. It's not my baby. Well, whatever.
He's a good sleeper anyway. What do you mean? Well, he's been as good as gold, hasn't he? We haven't heard a peep from him all evening. No, we haven't, have we? Something's not right, Vinny. Oh, what? Vinny, what? He's gone. What are you talking about? Oh, the baby's gone, but he's not here anymore. He's gone. Well, how can he have gone? Where's he going to go? No, what have I done? His mum will be back any minute. Vinny, we've got to find him. Should we just wait until the final whistle? It's only a few minutes. Vinny, we've got to find him now. Arbiter, është shmanduri, nuk ka mundësi t'i e gjuajtje e lirë. Çfarë do thuash? Ai e rrezoi atë. Shiko, shiko, ndiqe përsëritjen. Vështroje, ajo është qartë as një gjuajtje e lirë. Duhet t'i jepej kartonin verd. Mos u bëj qesharak. Në të vërtetë, mund të ishte dhëni kuq. Oh, ja pra vini. Prit një minutë, ja ku është. Ai do të shënoj. Oh, nuk mund ta shoh. Po, bukur, çfarë goditje? Nuk më besohet. Shikoje, nuk ka shans, absolutisht. E pa besueshme. Orsi, orsi. Oh, kjo është e pa drejt. 2-1, edhe sa duhet? 5 minuta. E di çfarë do të them diçka për foshnjën tënde. Nuk është foshnja ime. E po, kushdo qoftë që ka gjumash i këndshëm gjithsesi. Çfarë do të thuash? Ka qenë i mirë si Flori, apo jo? S'kemi dëgjuar një pipotim prej ti gjithë mbrëmjen. Jo. Nuk kemi dëgjuar. E drejt. Diçka nuk shkon, Vini. O, mos. Vini nuk është. Qa po thua? Foshnja. Baby George nuk ndodhet atje, është larguar. Si mund t'jetë larguar? Ku do të shkoj? O, mos. Çfarë bëra? Nëna e vet do të kthehet në çdo moment. Vini na duhet ta gjejmë. A do presim fshëllimin finale të Bilbilit? Kan mbetur vetëm pak minuta. Vini na duhet ta gjejmë tani. Pra çfarë ndodh gjatë ndeshjes? Hornsey Town score a goal. Hornsey Town shënon një gol. Vini shprehet. Beautiful! What a strike! Bukur, çfarë goditje! Vini është i lumtur sepse skuadra e Hornsey është duke fituar me rezultatin 2-1. Dhe me njerë pas kësaj, diçka nuk shkon. Çfarë ka ndodhur? Mazi shprehet. The baby! Baby George! He's not there anymore. He's gone. Foshnja, baby George. Ai nuk ndodhet atje. Ai është larguar. Vini nuk duket shumë i shqetësuar. Ai thot. How can he have gone? Where is he going to go? Si mund të jetë larguar? Ku do shkoj? Por Mazi thot. His mum will be back any minute. We've got to find him. Nëna e tij do kthehet për pak minuta. Na duhet ta gjejmë. Pra çfarë i ka ndodhur bebit George? A do ta gjej Vini dhe Mazi atë para se nëna e tij të kthehet? Këtë do ta zbulojmë herën tjetër. Por tani le t'ju kujtojmë disa nga shprehjet e gjuhës që ndeshëm në programin e sotëm. Në veçanti, do të dëgjojmë shprehjet të fjalorit të futbollit. Së pari, cila është fjala për vendin ku luhet një ndeshje futbolli e rëndësishme? Ndiqeni nëse mund ta dëgjoni në këtë fragment. But you never get to the stadium in time. It starts in a few minutes and traffic out there is terrible. Por nuk e për të arritur në stadium kur në ko. Ndeshja fillon për pak minuta dhe trafiku jashtë është i tmerrshëm. Dhe fjala për stadium është stadium. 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 Tani dëgjoni fragmentin tjetër dhe ndiqeni nëse mund të dalloni fjalët që do të thonë. Përsëritja e ndeshjes televizive. Gjuajtje e lirë dhe karton i verdh. Look, look, watch the replay. See, that's a definite free kick. Should have been a yellow card. Don't be. Shiko, shiko, ndiqe përsëritjen. Vështroje, ajo është qartë as një gjuajtje e lirë. Duhet t'i jepej karton i verdh. Cila është fjala për përsëritje? Replay. Përsëritje e ndeshjes. Po për gjuajtje e lirë. Free kick. Free kick. Gjuajtje e lirë. Dhe kartoni verdh. Yellow card. Yellow card. Yellow card. Kartoni verdh. A mund ta dëgjoni frazën që ka kuptimin fërshëllima finale e Bilbilit në këtë fragment? Should we just wait until the final whistle? It's only a few minutes.
A do presim fërshëllim në finale të Bilbilit? Kanë mbetur vetëm pak minuta! Dhe fraza për fërshëllima finale e Bilbilit është... Final whistle. Fërshëllima finale e Bilbilit. Dhe tani kemi mundësin të dëgjojmë gjithë historinë e dramës së sotme sërish. Goodbye, baby. Make sure you talk. Please, please go to sleep. The match starts in 10 minutes. Please, George, please, for Maza. Oh, when is your mom gonna get back? That must be her. Okay, I'm gonna put you down for a minute, George. You just stay there and please just be quiet for a moment. How about that? Oh, sweet, I'm so pleased you're here. Oh, hello. What? Who are you? I'm Muzz. Who are you? I'm Vinnie Chambers. You've probably heard of me. No. It doesn't matter. The important thing is that you have my ticket for tonight's big match, I believe. I dropped it when I was on the plane coming over and I was told it was here at this office. Well, yes, we have got a ticket, but how do I know it's yours? Look. Don't play games with me. Just hand it over. But I... I'm in a hurry. Give me the ticket. All right. I'll give it to you, but you'll never get to the stadium in time. It starts in a few minutes and traffic out there is terrible. You'll be lucky to get there before the final whistle. What? The traffic out there is terrible. That's what everyone's saying. Yeah. You've got a point. Oh, I don't believe this. I've come all the way from England to watch this match and I'm not going to see them kick a ball. Well, you could always watch it here with me if you like. Hey? I'm going to watch it on the TV. Well, on a computer actually. You can watch it with me if you like. At least you'll get to see the whole game. You know what? That's not a bad idea. What did you say your name was? Muzz. Nice to meet you, Muzz. Oh, but there's just one thing. What's that? We have to be quiet. There's a baby asleep over there in the corner. Hey? Tunde bebe mai pemës, tunde bebe mai pemës, të lutem fliqum, deshja fillon për 10 minuta, të lutem George, të lutem, bëje për Mazin. Kur do kthehet mami jot? Duhet të jetë ajo. Okej. Po të ullë poshë për një minutë, George. Thjesht qëndro aty dhe të lutem qëndroj qëtë për një moment. Hej, si me ndonë për atë? Oh, Sinita, jam ka që lumë të që u ktheve. Oh, përshëndetje. Qfar? Kush jeni ju? Unë jam Maz, po ju kush jeni? Unë jam Vinnie Chambers, ndoshta ke dëgjuar për mua. Ja. Ska rëndësi, ajo që ka rëndësi është se ju keni biletën time për ndeshjen e rëndësishme sot, besoj. Mëra kur isha duke lëvizur në avion dhe më thanë se ndodhej këtu në zyrë. Po, ne kemi një bilet, po si ta kuptoj që është juaja? Shiko, mos luaj me mua, thjesht ma dorëzo. Por... Po nxitoj, më jep biletën. Në regull, do t'a japun. Por nuk e për t'a rritur në stadium kur në ko. Ndeshja fillon për pak minuta dhe trafiku jashtë është i tmerrshëm. Do jesh me fat arisht atje para rënies finale të Bilbilit. Çfar? Trafiku jashtë është i pa imagjinueshëm. Kështu thonë të gjithë. Oh, nuk të besoj. Kam bërë gjithë atë rrugë nga Anglia për të ndjekur ndeshjen dhe të mos shoh një gjuajtje topi? E po ja, mund ta shohësh këtu me mua nëse dëshiron. Unë do ta shoh ndeshjen në televizor. E pra, në kompjuter në fakt. Mund ta ndjekësh me mua këtu nëse dëshiron. Të paktën do shikosh gjithë ndeshjen. E di çfar? Nuk është ide e keqe. Si tha që quheshit? Maz. Gëzojmë që ju takova, Maz. O, por kemi dhe diçka. Çfarë është? Ne duhet të mbajmë qetësi, është një foshnjë në gjumë atje në qoshe. Referee! This is madness! No way was that a free kick! What do you mean? He pulled him down! Look! Watch the replay! See? That's a definite free kick. Should have been a yellow card. Don't be ridiculous. Actually, it could have been a red. Oh, come on, Vinny. Just a minute. Here we go. He's going to take it. Oh, God, watch this. Yes! Beautiful! What a strike! Don't believe it. Look at that. Absolutely no chance. Unbelievable. Oh, and see.
This is so unfair! Woohoo! 2-1! Yes! How long's it go? 5 minutes? Yeah, you know what? I'll tell you something about that baby of yours. It's not my baby. Well, whatever. He's a good sleeper anyway. What do you mean? Well, he's been as good as gold, hasn't he? We haven't heard a peep from him all evening. No, we haven't, have we? Something's not right, Vinny. Oh, what? Vinny, what? He's gone. What are you talking about? The baby's gone, but he's not here anymore. He's gone. Well, how can he have gone? Where's he going to go? No, what have I done? His mum will be back any minute. Vinny, we've got to find him. Should we just wait until the final whistle? It's only a few minutes. Vinny, we've got to find him now! Arbiter, është shmanduri, nuk ka mundësi t'i e gjuaj t'i e lirë. Qfar do thosh? A i rëzoj atë. Shiko, ndiqe për sëritjen. Vështroje, ajo është qartë as i një gjuaj t'i e lirë. Duhet t'jepe i kartoni verdh. Masu bëj që sharak. Në të vërtet, mund të ishte dhëni kuq. Oh, eja pra vini. Prit një minut, ja ku është, a i do të shënoj. Oh, nuk mund të asho. Po, bukur, çfarë goditje? Nuk më besohet. Shikoje, nuk ka shans, absolutisht. E pa besueshme. Orsi, orsi. Oh, kjo është e pa drejt. 2-1, edhe sa duhet? 5 minuta. E di çfarë do të them diçka për foshnjën tënde. Nuk është foshnja ime. E po, kushdo qoftë qen ka gjumash i këndshëm gjithsesi. Çfarë do të thuash? Ka qenë i mirë si Flori apo jo? S'kemi dëgjuar një pipotim prej ti gjithë mbrëmjen. Jo. Nuk kemi dëgjuar. E drejt, diçka nuk shkon Vini. O, mos, Vini nuk është. Qa po thua? Foshnja, Baby George nuk ndodhet ati është larguar. Si mund t'jetë larguar? Ku do të shkoj? O, mos, çfarë bëra? Nëna e vet do të kthehet në çdo moment. Vini na duhet ta gjejmë. A do presim fshëllimin finale të Bilbilit? Kan mbetur vetëm pak minuta. Vini na duhet ta gjejmë tani. Ishte e gjitha nga ne për sot. Deri herën tjetër, miru dëgjofshim.